Shërbimet e Komisariatit të Policisë Kruj kanë intensifikuar kontrollet në territore të hapura të rrethit të Krujës, të asistuar me dron me qëllim parandalimin dhe goditjen e rasteve të cannabis sativa. Si rezultat i kontrolleve gjatë fazës së 6 mega operacioni të koduar territori pastër në fshatin Shallake të Krujës u gjetën dhe evidentuar 160 fidan dhe bim të dyshuara si cannabis sativa. Fidanët dhe bimët e dyshuara u azgjësuan me anë të djegjes. Strukturat detimore të Komisariatit të Policisë Kruj vijojnë kontrollet për territorin e pastër. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprën penale kultivim i bimve narkotike.